Sot në të gjitha kishat ortodokse kremtohet kujtimi apostullit dhe ungjillorit të shenjt Lukait. Edhe pse nuk ishte një nga 12 dishepujt të Krishtit, ai ishte një nga apostujt e kishës së hershme, i cili shkroi ungjillin sipas Lukait dhe veprat e apostujve. Me origjinë pagane dhe profesion mjek, kur pranoi Krishtin si shpëtimtarin e tij, u bë një nga përhapësit më të mëdhenj të ungjillit, fjalës së mirë.